Dojmë aty e tutje, po besoj që jeta Selmana i do duhet ishte kolegja Radhës të cilën do të inkuadrojmë live, cila është në pej, po duket para një selije të një partije politike, jeta ku je edhe çka po she? Po, përshëndetje, atëherë për dallim nga orët e hershme të mëngjesit që në qytetin e Pejës kishte shumë pak njerëz në sheshin e këtij qyteti. Tani siç edhe po shifet prapa me, numri i shqiptarëve është rritur dukshëm. Ne jemi afër selisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Njerit kjo seli është akoma, domethënë, në fuqi e ka komunën e Pejës. Në përgjithësi në Pejë është duke pasur një festë tani më dhe kryesisht të gjitha bëhoritet janë për kandidatin e kësaj komune njëjtë dhe kryetarin aktual zotri Gazmend Muaxheri. Zgjedhjet në Pejë gjithashtu edhe në komunën e Istogut kanë qenë kryesisht të qeta pa ndonjë incident, mirë po në orët e paraditës nuk ka pasur një dalje edhe aq të madhe në zgjedhje. Do më thënë kanë qenë një përqindje kogja ullët edhe atë sa në kanë thënë edhe drejtore dhe të shkollave. Aktualisht nuk kam ende të konfirmuar nga Komisioni Komunal Zgjedhor nëse janë mbyllur të gjitha qendrat e votimeve, sepse si pas tyre është dashur pa kohë që ti verifikojnë. Nëse flasin për masat anti-Covid, aja që ka unë sot kam parë, nuk është se janë respektuar edhe atë shumë. Aktualisht do më thënë jam të selia e LDK-s, po shifë që ka një numër të matë të qytetarëve të cilet vetëse kanë fillu të festojnë deri tani, kishte edhe shumë fishek zjarë. Në fakt, do vazhdojmë që ndrojmë ende në qytetin e Pejës për të informuar qytetarëve. Kishë po shifëni edhe ju në pasën, do më thënë kemi një pjesë të LDK-s. Pej, ka fishek zjarë edhe ato që parlemruam na që Gazmend Muaxheri kalon pa balotazh, po besojmë që tashmë vetëse po konfirmohet nga shtabi i LDK-s në Pej, ose veç po hargjojnë fishek zjarë këtë po zërë që kishin... Dhe kuptum që ka balotazh.